Prej më shumë se një shekull janë antarët familjes Ibrej kujdesen për kishën e Shën Gjonit në fshatin Hysa në Malësi të Madhe. Ismet Ibrej me profesion mësues historie tregon për kujdesin që tregon për këtë vend të shenjtë. Që në fillimet e shekullit 20, rreth vitit 1900, familja Stol jashtë lanë në kujdestari këj manastir i kishës e Shën Gjonit. Kujdestari kishës faktin që ai është musliman dhe ruan manastirin që i përket një feje tjetër, e quan diçka normale. Ska pas asnjë problem asnjëherë kjo është. Nuk diskutohet çështja. Bilesën është fare interesante. Është respektuar si institucion. Nuk ka shikuar gjë më kish tjetër. Këtu më vjen shenjtë edhe asnjë më tepër. Kret katuni janë mirë njohës bile dhe ata më shumë e kanë majtë si katun se sa kemi majtë. Ispinti kërkon që institucionet shtetërore të kenë një vëmendje më të madhe ndaj këtij objekti 900 vjeçar, i cili po frekuentohet shumë gjatë kësaj periudhe edhe nga turistët e huaj. Frekuentohet edhe si kish, edhe si monument kulturës, edhe nga pelegrinët venës, por edhe nga venet e Evropës, vinë çek, vinë polak, gjerman, anglez. Biles këto kohët e fundit kanë filluar marrë me ritme më shpejta. Edhe më shumë. Por kanë vështirësi, nuk ka tabela rrugës edhe si që patë edhe vetë në u blokume dhe të ura atë se spatë me dhe ura me kaluak. Gjëtë të martë besimtarët e kirishterë të zonës e Rashkullajve, ku ndodhet manastiri, por edhe fshatër të tjerë shkojnë dhe lutën gjdo vit për para ardhe së fesës së shenjtë të Pashkës.